marrin antarën në ndonjë familjes në vend tyre të punës. Kemi rastin për shembull në Albi Mall dikon para 10 vitesh pa të vdek një punëtor në vend tyre të punës, domethënë çështje që s'po du me hymanej, dhe pronari i kompanisë në bashkëpunim me neve kemi shkuar, i ka ble banesë asaj familje, i ka premtuar, por duke realizuar nga një pagë bag të mirë gjatë muajit, çdo muaj, dhe ka premtuar që në moment kur fëmiu i tij të mbush 18 vjet do ta punësoj me një herë, kështu që në farforme spakut ka qenë një, po themi kështu, një solidaritet me familje. Dhe shpeshherë po themi ka njerëz të sinqert, të mirë që dinë me bashkëpunu, por megjithatë ka edhe kompani tjera të cilat edhe në rast kur vdes punëtori shiqojnë dhe mundohen që rastet si rastet i trajtojnë ndryshe, domethënë shumica e rasteve, 90% të rasteve fajtor është pronar të kompanive. Kemi pasur raste kur edhe këto raste përmes edhe inspektoratit punës në farë forme ka dhënë fakte jo serioze dhe janë munduar që të dhënat për rastet e vdekjeve të demantojnë dhe të mos i japin ashtu siç ka qenë rasti.